Raftingi bashkangjitet ofertave të tjera turistike që ofrohen në Dibër si një potencial më shumë për turistët dhe të apasionuarit pas këtij sporti. Gjithnjë më shumë turistë, vendas dhe të huaj u zgjedhin Drinin e Zi për të ushtruar sporte ujore. Kryeministri Edi Rama ndau sot momentet nga energjia e aventurës në Drinin e Zi, ku skuadra Rafting Dibra zbulon për të apasionuarit eksperjenca të rralla. Drini i Zi bashkë me luginën e tij piktoreske ofron mundësi mjaft të mira për rafting, duke i hapur rrugë zhvillimit të turizmit të aventurës në një destinacion të ri turistik. Drini i Zi buron nga liçeni i Ohrit nga një lartësi mbijetare prej 695 metër, ndërsa del nga territori i Maqedonisë në afërsitë të qytetit të Dibrës në lartësi mbijetare 476 metër. Gjatësia e përgjithshme e lumit është 149 km dhe nga brenda Maqedonisë lumi është më i gjatë 56 km. Lumi rrjedh në veri në drejtim të qytetit të Dibrës në një zonë malore ku pastaj e shënon një pjesë të kufirit të Maqedonia e Veriut Shqipëri për të kaluar pastaj në territorin e Shqipërisë. Pranë qytetit të Kukësit, Drini i Zi bashkohet me Drinin e Bardhë duke formuar lumin e bashkuar Drini që ka derdhjen në detin Adriatik.